Hyjet duket se nuk do të jenë shumë të sjellshëm me disa prej nesh. Astrologjia shpesh jep përgjigje ose të dhëna për ngjarjet kryesore në jetën tonë, duke përfshirë marrëdhëniet e dashurisë. Tetori i këtij viti sjell sfida për disa shenjat të zodiakut, të cilat prekën nga energjitë kozmike dhe mund të përballen me vështirësi apo dhe ndarje. Nëse jeni një nga shenjat e mposhtme, mos u shqetësoni shumë, por përgatituni për disa sfida dhe momente të vogla të pafata. Demi do të vihet në provë në lidhjet e dashurisë gjatë tetorit. Urani, planeti i ndryshimeve të papritura së bashku me kundërshtimin mes Marsit dhe Venerës, sillen trazira në marrëdhëniet e tyre. Edhe pse Demi njihet për përkushtimin e tyre, tensioni dhe zhgënjimi mund të çojnë në ndarje. Kjo shkëputet do të jetë nevojshme për shumë njerëz, pasi ata i përkushtohen mirëqenies së tyre emocionale. Edhe pse ndarja do jetë e vështirë, do të hap rrugën për fillime më të mira. Luana do të përballet me sfida serioze në dashuri. Sheshi midis diellit, sundimtarit të Luanit dhe Saturnit sjell kufizime dhe nxjerr në papa këndshmëritë që grumbullohen në marrëdhënie. Ata do të ndjejnë nevojën për liri dhe shtrim nga marrëdhënie që nuk mbështesin me rritjen e tyre personale. Dhe pse ndarja do të jetë dhimbshme, hyjet tregojnë se ky proces do të ndihmojnë ata të zbulojnë pika të reja të forta dhe të rishikojnë qëllimet e tyre të dashurisë. Akrepi. Për akrepat, tetori do të sjellë sfida emocionale, plasti Plutoni, planeti i transformimit, u jep fund marrëdhënieve toksike dhe të tensionuara, do të përballet me ndarje të vështira, plot ngarkesë emocionale. Këto ndarje, edhe pse të dhimbshme, do t'i ndihmojnë ata të lënë pas të kaluarën dhe të hapin rrugën për marrëdhënie më të shëndetshme në të ardhmen.